Rektori Universitetit të Shkodrës Dunin Gjura e priti në një takim ambasadore në Hungaris në Shqipri Martina Kasnik. Ambasadoria tha rektori Gjura e paraqiti një plan bashkëpunimi, duke ofruar 20 bursa për studentët shqiptar dhe Universiteti Luiz Gurakuqi do të shfrytëzojë këto mundësi. Unë jam shumë i kënaqur sot dhe natyrisht edhe të nderuar që pritëm në Universitetin ton ambasadore në Hungaris në Shqipri. Ka një po them të plan të qartë bashkëpunimi nga ambasada, si që lu diskutu këtu, së shpejti du të ketë një prezantim për 20 bursa që do ofroj ambasada në rang vendi, po ne do jemi shumë të shpejt dhe të parët në oshtë që do të mund të aplikojmë, do kemi një prezantim që nga java tjetër, që mbulojnë të gjitha fushat. Natyrisht në takon ne që të bëjmë përzjedhin e duhur, që të përzgjedhim studentët më të mirë. Rektori Gjura i tregoi edhe për bashkëpunime të mundshme me universitetet në Hungari, marrëveshje që kanë qenë më përpara, por nuk janë rinovuar më. Bizituam me ambasadoren për mundësinë e rikthimit të bashkëpunimit me Universitetin e Peçit, i cili daton shumë herët në fakt. Është një universitet i rëndësishëm për jetë vërtetë. Të gjitha universitetet hungareze, mësojmë se është i vend rëndësishëm i bashkimit evropian, është më afër. Unë mendoj që madje tritë studentët tanë duhet të aplikojnë edhe për arsye praktike. Hungaria është një vend mik, është një vend që po e mbështet Shqipërinë edhe në rrugën e integrimit. Do të riaplikojmë për qenë pjesë e një aliance që quhet Aliansa Alpeve dhe që janë me 2 ose 3 universitetet të tjera. Do shikojmë edhe mundësi të bashkëpunimit bilateral me universitetet të tjera në varësi dhe të po them hapësirave që do të mund krijojnë nëpërmjet bashkëpunimit me ambasadën, gjërat do të konkretizohen. Ndërkohë, për të realizuar shkëmbimet të ndërsjellta me stafin dhe studentëve me Hungarin kërkon një kohë më të gjatë. Sa i takon shkëmbimeve të stafit dhe studentëve, kjo metet për të parë në planin bilateral me universitetet përkatëse, por ne do shfrytëzojmë mundësitë. Ambasada ka qenë shumë transparente me informacionin që ka dhënë për hirs vërtetë për bursat që ofron, edhe pse ato shpeshherë mund të neglizhohen nga pala jonë, s'po them nga universiteti jonë për në tërsi nga pala shqiptare, por që besoj që tani e tuti duhet një histori kërej tjetër e transparencës dhe hapjes që do ketë institucioni. Ambasadoria hungareze Kasnik në fjallën e saj falenderoj për këtë pritje dhe ofrojnë mbështetje të plot për Universitetin e Shkodrës Luiz Gurakuqi.